Shikues të nderuar, përshëndetje, po fillojmë bashkë edicionin e lajmeve të orës 23 në televizionin publik të Kosovës. Nga sot hyrja në Kosovë lejohet vetëm personave që janë të vaksinuar me dy doza anti-Covid. Në të kundërtën, personat e pavaksinuar nuk do të lejohen që të hynë në territorin e Kosovës. Kështu kishte vendosur qeveria e Kosovës në fillim të dhjetorit të 2021, por kur edhe kishte miratuar masat reja. Se cili qytetar që hynte të hënën nga Serbia në Kosovë, përmes pikës kufitare në Mërdar, i u kërkua posedimi certifikate se vaksinimit me dy dozat anti-Covid. Shumica nga ta tashmë ishin vaksinuar. Dy dozat mi kërkuan kosovart, jo mi vaksinun, dy herë, tretën pres me morë, dere këto kemi kalu mirë. Që, tri vaksina, bo Radovan Petrovic. Unë jëmë katoni gratis, komune e voshtërës, e jëmë të përnu, Sërbi. Imam dve doze vakcine, sërë su mi trajili potvardu. I kam dy dozat e vaksines, ma kërkuan dëshmin, ua të regova dëshmin e vaksines dhe çdo gjë ishte në regull. Në të kundërtën, bazuar në vendimin e qeverisë Kosovës, personat e pavaksinuar nuk lejohen të hynë në territorin e Kosovës. Personat e cilët nuk i kanë marrë dozat e vaksines do t'ju mundësohet që t'i marrin ato në njërën nga pikat kufitare, si kurse në Mërdar, Vërmic, tek Dheu i Bardh dhe tek pika kufitare në Hanin e Lezit. Masat e reja të qeverisë e Kosovës për situatën e pandemis janë në fuqi nga sot, kurse vendimi ishte marrë në fillim të muajit dhjetor. Masat e reja të qeverisë kanë filluar të zbatohen nga sot edhe në aeroportin e Prishtinës, ndonëse shumë nga qytetarët që erdhën në Kosovë përmes portit ajror në vend deklaruan se tashmë kanë marrë të dy dozat e vaksinës. Dhjetra udhëtar pritet të zbresi nga ky aeroplan që të hënën pas dite mbriti nga bazeli në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës. Por asnjëri nga ta nuk mund të kalojë nga sinjalizuesit pa qenë i vaksinuar me dy dozat e vaksinës anti-Covid. Me dy dozat, tretën kom e marrë kur të këthejnë është tashë, asë gjohë, vështë që kontrolët, në jemi lodë është të kontrolët. E kjo qytetar për të regon pasaportën e vaksinimi që ja prezentoj punojnëseve të aeroportit. Por pasaportën e vaksinave thot se nuk ja kërkoj askush kësaj qytetarije. Kërë zbretën mjo. Jo, askush. Por ne kanë kërku atje në Zvicër. Nga 3 januari në Kosovë kanë hyrë në fuqi masat e reja të hyrje daljeve nga vendi për shkak të pandemis. Mbi 30 fluturime kanë arritur në Kosovë nga vendet e huaja. Me vendimin e ri të qeverisë Kosovës, asnjëri nga këta udhëtarë cili ka arritur në Kosovë nuk do të mund të hyjë në vend pa certifikatën e vaksinimit. Vaksinimi në Kosovë po vazhdon, ndonëse në ditët e para të këti viti, numri atyre që janë vaksinuar nuk ka kaluar mbi 1000 të vaksinuar brenda ditës. Qytetarët të cilët deshën të hynin në Kosovë nga Shqipëria në përmjet pikës kufitare të Vërmicës, por nuk ishin vaksinuar me dy doza anti-Covid, u kthyen prapa. Shumica për tyre ishin shtetas të Shqipërisë që ishin nisur drejt vendeve turistike në Kosovë, në Brezovicë, Bogë e Brodë. Si në çdo pikë tjetër kufitare të Kosovës edhe në atë të Vërmicës, ka filluar zbatimi masave të reja të vendosura nga qeveria e Kosovës. Në këtë pikë kufitare, nuk u lejua asnjë qytetar të futet në territorin kosovar pa certifikatën me dozat të plota të vaksinës anti-Covid. Nga e hëna, për policinë kufitare nuk vlen asnjë dokument tjetër apo test PCR përveç dëshmisë së vaksinimit. Qytetarët nga Shqipëria që donin të hynin në Kosovë dhe nuk e posedonin një dokument të tillë, pavarësisht se kishin marrë një rëndoz vaksine dhe testet PCR u kthyen mbrapsht. Kam mirë se mirë, ne? Thas lejohet ta para datës 3 muajit së nga lënë. Kur të mash para marë vaksinën e dytë, së unë me 3 muajit e kam dhe marë. Thas test, ta bëni test e së unë kam haltu me kalu. Thas ka as test, as pranohet test. Dhe sigur me e pas testi nuk lejen me një vaksinë e një test. Duhet vetëm 2 vaksina. Jo, ne vetëm një në kemi pa, të pare. Disa nga udhëtarët këtë vendim të qeverisë Kosovës e kanë kuptuar për mes medjave të informimit dhe nuk patën problem për të futur në Kosovë. Po, unë e kam bërë në fakt, po kjo nuk du t'jetë detyrim, a i që do t'a bëj, do t'a bëj. Mendimi im, e kam dhe këtu, me dy doza e kam. Po, që shka në regull,
Edhe është shumë mirë që e kanë bërë këta, se gjithkohë ka është. Po, të gjitha jemi diplomuar nga mediat, po i kemi me vaksina me çdo gjë që kërkohet në dogonën e marinit. Po, jemi djeni dhe e kemi. Në këtë pikë kufitare me Shqipërinë, ka ditë që janë vendosur ekipet mobile të vaksinimit dhe mundësi për të vaksinuar kanë të gjithë shtetasit e Kosovës, rezident dhe jo rezident, që e shfrytëzojnë këtë pikë kalimit kufirit. Ndryshe, në ditët e pushimit të janarit, shumë vizitor nga Shqipëria dëshirojnë për të ardhur në Kosovë, për shkak të vendeve turistike me borë si Prevalla, Boga dhe Brodi. Ndërkohë, si pas të dhënave nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës, gjatë 24 orëve janë regjistruar 38 raste me COVID-19, dërsa nuk është shënuar asnjë rast i vdekjes. Në total, numri rasteve aktive është 540. Në qendrat e mjekësisë familjare ka vazhduar vaksinimi qytetarve kundër COVID-19 dhe gripit sezonal. Një ndryshim tjetër ka hyrë në fuqi nga 1 januari. Bëhet fjalë për tatimin mbi vlerën e shtuar, e cila sipas ligjit për rimëkëmbjen ekonomike ishte 8%. Megjithatë, ky afat i paraparë me këtë leç tashmë ka kaluar dhe TVSH-ja është rikthyer në 18%. Gastronomët paralajmërojnë rritje të çmimit të produkteve sepse edhe çmimet e mallrave të tjera tashmë janë rritur. Kosova po e fillon edhe vitin 2022 pa liberalizim të vizave. Kushtet e kërkuara, vendi ka përmbushur para 3 vjetësh, pavarësisht se ishin dy fishi i kritereve krahasuar me vendet e rajonit që lëvizjen e lire kanë fituar 10 vjet më parë. Franca e Holanda mbesin vendet më refuzuese në këtë çështje, ndonse deputetët e pozitës në Kosovë shprehen se tashmë ky qëndrim i qeverisë franceze ka filluar të zbutet në raport me Kosovën. Franca ka zbutur qëndrimin sa i përket liberalizimit të vizave për kosovarët, kështu vlerëson deputetja vetëvendosjes Arbresh Kryeziu Hyseni. Ajo pretendon se sikur se Franca, qëndrimin e kanë zbutur edhe disa shtetet të tjera skeptike në dhënjën e dritës së gjelbër për vizat për Kosovën. Tash më ka lëvizje pozitive për sa i përket qasjes së Francës, sepse ne edhim që ka që njeri prej shteteve ma skeptike, mirë po janë disa shtete që nuk janë skeptike më, sa kanë qenë në të kaluarën, pak të në kjo ka qenë njoftimi që i kemi marë edhe prej ministrive të linjës në raportim në Komisionin për Integrim Evropian. Se qeveria duhet të punoj më shumë me vendet skeptike, vlerëson kryetarja e Komisionit për Integrim Evropian e Rëzarta Krasniqi. Puna me madhin bjetë të qeverisë, të dëmës ministrës të punve të jashme dhe ambasadorave, që të lëbëjt në shtetet skeptike për Kosovën dhe gjithashtu kryminisë të lëbëjt për mes shtetetve mike. Optimist për lëvizje pozitive sa i përket liberalizimit të vizave në vitin 2022, është profesori universitar Arben Fetoshi. Në qovë se dinamikat e reja të fillim vitit 2022, do të qojnë drejtimin që të ndryshojnë qëndrimin francez, deri më tani hezitu se i përket liberalizimit vizave, besoj që nuk ka më asnjë pengesë procedurale që çështja liberalizimit të përfshihet në agjendën e Këshillit BE-s. Megjithse Kosova i ka plotësuar të gjitha kriteret për liberalizim të vizave tash e sa vite, dhe Parlamenti Evropian ka dhënë rekomandimin për liberalizim, Këshilli i Ministrave të BE-s ka bllokuar procesin e liberalizimit të vizave për Kosovën. Për liberalizimin e vizave foli edhe profesori në Universitetin John Hopkins në Washington, Daniel Server, i cili megjithatë ka një mendim ndryshe nga deputetët dhe njohësit e zhvillimeve në Kosovë. Server, i cili është njohës shumë i mirë i zhvillimeve në Ballkan, deklaroi se do të ishte marrëzi të pritej që Bashkimi Evropian këtë vit i liberalizoj vizat për Kosovën. Ai tha se francezët dhe holandezët duhet i thonë Prishtinës arsyen se përse po hezitojnë të japin aprovimin për liberalizim dhe duhet t'ja japin Prishtinës një shans për t'i kënaqur ata. Një nga çështjet që dominoi politikën kosovare në vitin që kaloi ishte procesi i dialogut me Serbinë. Kjo temë ende vazhdon dhe pritet të jetë çështje serioze edhe këtë vit, ndonse takimet e nivelit të lartë mes të dy vendeve kanë qenë fare të pakta. Deputetët e partisë në pushtet deklarojnë se dialogu është vënë në binar nga qeveria Kurti, kurse ata opozitar veprimet e kryeministrit i cilësojnë si ecje prapa. Vetëm dy takime në nivel liderësh mes Kosovës e Serbisë janë zhvilluar në vitin 2021.
Vetë se në partinë pushtet, thonë se dialogu është kthyer në binar me qeverin Kurti e madje nuk ka pasur regres në këtë proces. Ka pas progres, sepse delegacioni i Kosovës e ka legitimitetin më të madhë që ka pasur ndonjëherë, ne kemi pra shumicën parlamentare, dhe në kontekst ne nuk kemi qenë bllokuesit, ne jemi për dialog Kosovë-Serbi. Por kritika për qasjen e ekzekutivit në procesin e dialogut kanë në partinë më të madhe opozitare në vend. Edhe në këtë temë, saj për këtë dialogut, qeveria nuk ka pas në agendë konkrete, ne dim se si është kisha orla, edhe pas ju bu kryeministri Zoti Kurti, po e këtë që ne nuk do të diskutojmë me Beogradin, para se me i kërku folje Kosovës, e tjera tjera, pa u gjeti, pa gjetër i fundit. Ndërsa Arber Fetahu nga grupi për studime juridike dhe politike, thot se dialogu Kosovë-Serbi edhe në vitin 2021 ka qeni pa qëndrueshëm. Edhe në vitin 2021, dialogu Kosovë-Serbi ka qenë mjafti pa qëndrueshëm në kuptimin e temave, në kuptimin e pajtueshmërisë të dyja palëve dhe në kuptimin e shtyrjes së BE-s për të pasur një marrëveshje finale. Pak a shumë është karakterizuar më shumë me blokada se sa me progres. Kryeministri Kurti kishte paralajmëruar një takim të mundshëm në 10 orë, mirë po i njëjti nuk ndodhi. Ajo që u vu në pa ishin dallimet për asociacionin ndërmjet kryeministrit Kurti dhe përfaqësuesit të lartë të BE-s për politikë të jashtme, Joseph Borrell. Marko Preleç, analisti i lartë në grupin ndërkombëtar të krizave, deklaroi se qeveria e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti ka përmbushur pjesërisht pritjet e tij. Preleç tha se nuk pret marrëveshje të rëndësishme mes Kosovës dhe Serbisë më 2022, edhe për shkak se Kurti dëshiron të mos ia prioritet këtij procesi. Ai beson se Kosova do të ishte mirë që ta provonte se çfarë mund t'i ofrojë iniciativa rajonale Ballkani i Hapur. Sa i përket sundimit të ligjit, Preleç deklaroi për Radion Evropa e Lirë se qeveria e Kurti duhet të ketë kujdes që luftën kundër krimit të mos e bëjë mbi baza etnike. Përveç dialogut, një proces tjetër që pritet të sjellë shumë debat gjatë këtij viti do të jetë edhe ai i vettingut në sistemin e drejtësisë. Qeveria ka filluar të merret me këtë çështje pavarësisht se ekspertët vendore të huaj janë shprehur skeptik. Kjo për faktin se ata vlerësojnë se do të marrë kohë përgatitja e bazës ligjore dhe ndryshimet kushtetuese në mënyrë që vettingu të jetë i suksesshëm. Vettingu vazhdon të cilësohet si e vetmja mundësi që të ketë përmirësim të sistemit të drejtësisë në vend. Megjithse Ministria e Drejtësisë ka proceduar në qeveri koncept dokumentin për vettingun gjatë vitit të kaluar, përballja e gjyqtarëve dhe prokurorëve me këtë proces duket se nuk do të ndodhë gjatë këtij viti. Nëse i morin parasysh këto procedura derisa të hartohet ligji edhe ndryshimet kushtetuese, këto duhet shkojnë në qeveri, pastaj prej qeverisë duhet shkojnë në kuvend, aty të shqyrtohen, të votohen, potencialisht dikush mundet me pas ndoshta iniciativë me qudhën gjykatë kushtetuese e gjëra të tilla, mendoj që kjo ka më shaktu vonesa, kështu që nuk besoj që mund të pritet që deri ka funi viti 2022 të ketë një proces efektiv të vettingut. Edhe Yll Zekaj nga Instituti i Kosovës për Drejtësi thot se gjatë këtij viti do të bëhen vetëm përgatitjet ligjore për procesin e vettingut. E gjitha kjo mvarët prej qasis që do të ketë Ministria e Drejtësisë. Sa Ministria e Drejtësisë do të mund të bindë fakturën ndërkombëtar për nevojën për vetting, sa Ministria e Drejtësisë do të mund të unifikoj fakturën politik përkatësisht opozitën, duke përfshirë edhe partitë e minoritetëve që përfaqësohen në kuvend për ta përkrahur një proces të tillë. Më 13 tetor 2021, qeveria e Kosovës ka miratuar koncept dokumentin për zhvillimin e procesit të vettingut në sistemin e drejtësisë. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg konfirmoi se ka rritje të tensioneve në Kosovë dhe në Bosnjë-Hercegovinë. Në intervistë për mediat malazeze, ai tha se alianca do të punojë për stabilitet dhe siguri në këtë rajon. Stoltenberg u shpreh se strukturat e Bosnjë-Hercegovinës është e rëndësishme të jenë unike për stabilitetin e vendit. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s u përgjigj pozitivisht kur u pyet se a ka alianca mekanizma për t'i parandaluar tensionet që mund të shtohen. Të nderuar shikues, kaq për këtë edicion lajmesh, ju falenderojmë për vëmendje dhe miru pashë.